Fillojmë dalëngadalë me frymëmarrje, të ndjeje muzikën, ndjeje trupin, vendin ku je ulur. E marrim frymë, mbushemi me frymë. Dhe nxjerrim ngadalë. Merr frymë. Nxirre frymën. Merr frymë. Nxirre frymën. Forca oksigjenizoje trupin tënd. Vazhdo merr frymë thellë. Nxirre. Merr. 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 Nxirre. Të lumtë merr. Nxirre. Merr frymë forca edhe mbaje. E ndjeje trupin. Hapësirë. Dhe kur të mos mundesh, mund ta nxjerrësh frymën. Edhe mbaje prapë përsëri, mos merr frymë disa sekonda, sa të mundesh. Forca përsëri, merr frymë, nxirre, merr frymë, nxirre, merr frymë, nxirre, merr frymë, nxirre, merr frymë, mbushu me frymë, nxirre, merr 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 frymë, nxirre, pak më shpejt, merr frymë, nxirre, merr frymë, nxirre, merr frymë, nxirre, merr frymë, nxirre, merr, nxirre, merr, nxirre, merr, nxirre, merr, Nxirre, merr, nxirre ngadalë frymën. E mbaje frymën, mos merr frymë tani. Ndjeje trupin. Ndjeje, është kaq qetë. Është kaq bukur. Dhe mund të marrësh frymë kur të duash ti. Relaksohu, qetësohu, lëvize pak trupin, shkarkoje energji. Është çdo gjë shumë mirë. Edhe pak Do fillojmë përsëri. Tani do marrim dy herë frymë me hundë dhe do e nxjerrim me gojë. Forca dy herë. dhe nxire, dy herë dhe nxire, dy herë me hundë edhe nxire, dy herë edhe nxire, dy herë me hundë merr frymë dhe nxire, forca, vazhdo, dy herë me hundë dhe nxire, dy herë dhe nxire, dy herë Edhe nxire, merr frymë dy herë, dhe nxire, shpejt, shpejt dy herë, edhe nxire, dy herë, edhe nxire, dy herë, edhe nxire, dy herë, edhe nxire, merr frymë, mbushu me frymë, nxire frymën, merr frymë njëherë, nxire frymën, Merr frymë, nxire frymën, tani do marrësh frymë me gojë, nxire me gojë, merr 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 me gojë, nxire me gojë, merr, Nxire. Merr. Nxire. Merr. Nxire. Merr. Thithe dhe mbaje. Ndjeje energji. Është një energji e bukur. Qetësuese, mbase do të merren mendtë, nuk ka gjë, nuk ka gjë. Është çdo gjë shumë mirë. Dhe kur të mos mundesh, mund ta nxjerrësh, po shumë, shumë ngadalë. Shumë mirë. Ndjeje trupin. Mbase të është mpirë. Të merren pak mendtë, nuk ka gjë, është shumë normale, mos u tremb. Dhe dal ngadalë, dal ngadalë, do futemi, se Kush ka dëshirë mund të shtrihet tani Dhe kush jo le të qëndrojë ashtu siç është Hija jo Dhe ndjen trupin tënd të bekuar Forca, dua tani bashkë me mua. Ta vendosësh dorën në zemër. Dhe bekoje trupin tënd. Mbase e ke të vështirë. Por forca. Jepi, bëje si të mundesh, si ta ndjesh. Bekoje trupin tënd. Dhuroji. Bekim. Ashtu siç bekon dikë që të ka ndihmuar. Tani beko trupin tënd. Falëndero trupin tënd. Dhe dua që ta ndjesh me zemrën tënde. Me zemrën tënde Lejoje trupin tënd Të shërohet Lejoj Lësho Lësho dashuri Bekimit tënd Ndjej Ndjej Se si ti vetë Po e shëron trupin tënd Me bekime Lëshoj, nuk të duhet asgjë Lëshoj, harroj Çdo gjë jo të mirë Që s'po e lëshon dot, që e përsërit, e përsërit në trurin tënd dhe e ndjen, e ndjen me zemrën tënde dhe zemra jote zvogëlohet, zvogëlohet. Lëshoj atë që po të zvogëlon zemrën tënde. Lëshoj. Nuk të duhet. Nuk ia vlen. Asgjë. Në këtë botë. Nuk ia vlen më shumë sesa zemra jote. Sesa bekimi yt për vetveten tënde Lidhu me fjalët e mia Lidhu Dhe lejoj energjinë e shenjtë të dritës Energjinë e lartë të krijuesit tonë të dashur Të të bekojë, të bjerë mbi ty Si grimca, grimca drite E të futen në trupin tënd, merr frymë ngadalë, mbushu me këtë dritë. Ndjej si hyn kjo dritë, lejoj Dashuri, mirësi, bekimi e dritës së shenjtë të hyrë në ty. Fal, lësho, mirëkupto çdokush, çdokënd. Çdo gjë që nuk të ka bërë aq mirë, lejoj të shkojë, lejoj zemrën tënde të rrahë ndryshe. Ndryshe Të zgjohet Në mirëkuptim Në lëshim Në falje Në paqe Kuptoj Falja Edhe pse ndonjëherë e vështirë Do të shërbejë ty. Falja do të pastrojë ty. Falja do të lejojë të jetosh pa asnjë sëmundje. Do të lejojë të jetosh pa asnjë limit. Do të lejojë të jetosh jetën tënde më të bukur. Lidhu tani me dorën në zemër, me dashurinë që është brenda kësaj zemre. Forca lëshoje, lëshoji zhvishi, çdo mllef, inat, mërzitje, trishtim, hidhërim, humbje. Hiqi një nga një, si ato petalet e trëndafilit që janë prishur, që nuk i shërbejnë këtij trëndafili të bukur, të bardhë. Është i bardhë si vetë drita. Hiqja këtij trëndafili të bardhë. Këto petale të vyshkura. Lejoje. Lejoje të shkëlqejë. Me bukurinë që ia ka falur vetë krijuesi. Hey, ajo, ay, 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 ajo, hey, ay, ay, ajo. E merr frymë, mbushu me dritë, mbushu Me paqe Ndjeje muzikën Lejoje që kjo muzikë të hyjë brenda teje Dhe ti je kjo muzikë Dhe ti je ai burim i pastër që rrjedh ujin e kristaltë ujin e dritës, ujin e shenjtë të dashurisë, të faljes, të dhembshurisë, të mirësisë. Lejoje këtë dritë, lejoje këtë energji të të pastrojë nga koka jote e bekuar E deri poshtë ngadalë, ngadalë te këmba e përsëri valë, valë, rrjedh. Ky lumë shërimi. Ky lumë drite. Në trupin tënd. Dhe bëhet një. Me çdo gjë. Me gjithësi. Me universin. Me krijuesin. Me Zotin. Me dritën. Quaje si ti të dëshirosh. Quaje. Ndjeje. Si ti të duash. Dhe vazhdo, dhuroji dashuri trupit tënd. Është çdo gjë shumë mirë. Mos e lejo mendjen të të thotë ndryshe. Lejoji, lëshoji, lëshoji. Lësho çdo gjë. Kjo dritë e lartë shërim është tek ty dhe shëron çdo gjë. Çdo dhimbje futet në dritë. Dhe mbushu me këtë dritë forca, merr frymë dhe çoje tek vendi që ty të nevojitet më shumë. Te koka, te zemra, te shpatulla, te këmba, te barku, kudo që ti të duash. Merr frymë mbushu me dritë, Dhe dhuroja këtë dritë vetes tënde. Forca, merr frymë. Hey, ay, ay, yo. Merr frymë. Haj, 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 jo. Mund të lëshosh edhe një tingull, çfarë të duash ti. A e ndihmon ky tingull zemrën tënde të hapet, provoje dhe ndjeje si vibron zemra, përsëri merr frymë, A Përdorim zërin tonë për të pastruar çdo tingull është pastrim në vete. Të pjesëve të ndryshme të trupit. Marrim frymë dhe e lëshojmë ngadalë. Përsëri marrim frymë Dhe e lëshojmë ngadalë. Kjo dritë, ke aq shumë dritë në trupin tënd, rreth e rrotull trupit tënd, brenda trupit tënd. Oh, është një dritë që të ngroh shpirtin. Është si diell i ngrohtë, i ngrohtë, të ngroh të gjithë trupin. Të ngroh çdo milimetër tëndin. Ndjej Forca ndjej, lejoj, lejoj. Këtë dashuri të pafund të bëhet një me ty me ty Ti je ajo dashuri. Thjesht nuk e ke lejuar veten ta mësosh se kush me të vërtetë je. Se kush je. Se kush je. Lejoja veten. Lejoja. Në këtë dritë. Në këtë dritë. Nga kjo dritë. Të ndezësh edhe ti dritën tënde. Dritë që aq shumë e ke kërkuar. E të jetosh ndryshe. Po. Oh, ti mund të jetosh ndryshe. Shumë ndryshe. Lejoj. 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 Të jetosh. Ashtu siç zemra jote do. Dhe mbushu me frymë. Dhe ndjeje trupin. Ndjeje ujin që rrjedh. Bëhu një. Me veten tënde. Ndjeje vendin ku je ulur ose ku je shtrirë. Mbushu me frymë. Heja jo, heja jo, heja ja. Heja ja. Heja ja, ja, jo. Ja falëndero veten që e bëre këtë meditim sonte, që e lejove falje, dashuri, paqe, harmoni. Ngadalë, ngadalë, shumë ngadalë. Mund të zgjohemi, të ndjejmë trupin, të lëvizim. Ju faleminderit.